Gjykata e apelit ka caktuar gjithashtu mas sigurie për Altin Hajrin, pronarin e komplekset Golden në Shijak, i cili ka qenë në kërkim prej 4 vitesh si organizator i rëmbimit dhe vrasjes së Jan Prengës në janar të vitit 2020. Qyrbi akuzohet se ka stëruar Hajrin në banesën e tij pas vrasjes, një veprim që ka dalë fal komunikimeve të kapura në platformën e koduar Sky ECC, ku provat janë thelbësore për hetim, i cili po vazhdon të zbardhë detajet e reja lidhur me këtë çështje. Akuza ndaj Qyrbjes përfshin korrupsion në aktiv zgjedhor, përkraje autorit të krimit dhe tregimin se kredit hetimor. GKKO ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg që u ekzekutua në qytetin e Durrësit. Hetimet tregojnë se i ka pasur lidhje të ngushta me individ të përfshirë në aktivitete kriminale. Dhe këta të fundit e kanë ndihmuar për të futur në listat e kandidatëve për deputet dhe pastaj në fitimin e mandatit. Përveç Qyrbjes u arrestua dhe Ahmed Masha, një personazh i njohur për drejtsinë dhe kunati vllajt të ish-deputetit. Masha ka një histori të mëparshme me ligjin, përfshir një dënim për kontraband nafte në vitin 2013 dhe marrë në pyetje lidhur me një atentat në vitin 2019, ku tre persona u qelluan me armë, por shpëtuan.